Në prag të ndeshjes së fundit sezonale që është finali e Kupës së Shqipërisë mes Skënderbeut dhe Tiranës, drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit kanë bërë epilogun e një sezoni me shumë probleme. Pasi ka falendëruar punonjësit e FSHF-s presidenti Duka për 7200 ndeshje të zhvilluara në këtë vit, i është rikthyer problematikës së Superligës për titullin e këtij viti që pati ankesa të mëdha sidomos pas ndeshjes Kuksi Skënderbeu. Kam dëgjuar presidentin e Skënderbeut me shumë keqardhje, një mik i vjetër i imi që thoshte vjen turp që jam pjesë e këtij kampionati. Unë nuk besoj se duhet i vi turp kërkujt, sepse këto janë gabime arbitrare. Vetëm një javë më parë, gabimet arbitrare në ndeshjen Skënderbeu Tirana e penalizuan shumë Tirana. Ndërkohë presidenti Duka theksoi se skuadra e Skënderbeut është në hetim tashmë edhe nga etika shqiptare për dyshime për trukime ndeshjesh. Një problematikë jo vetëm e tyre, por për momentin po diskutohet skuadra korçare. Përderisa nga raportet ka disa ndeshje të Skënderbeut që akuzohet për kampionatin shqiptar, komisioni etikës po e heton dhe po analizon në frymën e zbardhjes së vendimit kas, se kush do jetë vendimi nuk e di. Edhe pse si çdo vit gjyqtarët kanë qenë një pikë diskutuar dhe problematike, në këtë fund kampionati FSHF ka vendosur të përjashtoj, madje t'i heqë edhe stemat e FIFA-s, dy nga tre gjyqtarëve kryesor. Nëse FIFA ai ka hequr, patjetër që ose ato ose do t'i zëvendësojmë me dy tjerë, ne do të kemi patjetër një kuotë tre gjyqtarë FIFA gjithmonë.